Ekipi i Teutës ka zhvilluar seancën e fundit stërvitore në PUK. Në 10 ditë lojtarët janë nënshtruar përgatitje së lartë fizike, ku djemtë e detit kanë zhvilluar dhe një miqësore përballë vllaznisë e fituar me rezultatin minimal 1-0. Për teknikun e dursagve, Edi Martini, kjo fazë ka qenë e rëndësishme pasi ka shërbyer për të njohur dhe më mirë formën e ekipit të tij. Djemtë janë stërvit me 100% e vetë, kanë dëshirë, kanë grind në stërvitje, diçka që na jep me besu që doja dalim. Megjithatë, them, të shohim nga dita në ditë si do të vëmë deri ditën e ardhshme. Martini thot për Vision Plus se sfida me izraelitët pritet të jetë e vështirë, por megjithatë ka besim te kualifikimi. Besoj sepse e para punës e njohim kundërshtarin, e dim që i ka nivel, por duke pas parasysh shpirtin e gars, luftën që djemë kanë tregu gjithë kampionatit dhe gjatë fazë përfaqësuese që ndodhemi tani, janë stërvit me 100% në tyne. Optimist është edhe mbrojtësi Rustem Hoxha, i cili tregon se skuadra është stërvitur maksimalisht dhe është gati për sfidën. Ngarkesa është marrë siç duhet, jo vetëm nga Hoxha, po nga gjithë, dhe jemi të gatshëm ta përballojmë këtë ndeshje sepse edhe nuk është se bëm në një shkëputje të madhe nga kampionati dhe kupa, mendoj që do jemi në ritmin e duhur. Takimi Teuta Beita Jeruzalem, sfidë vlefshme për raundin e parë eliminator të Ligës së Europës, do të luhet në datën 27 gusht në stadiumin Niko Dovana.